me një dekret të lëshuar ditë në sotmën nga dioqeza katolike, dhe që hy në fuqi me një herë janë pëzëduar veprimtarit pe fetare, përfshirë këtu edhe peligrinajën e shtenjtore në kishës të shëndojt, në Lach, dhe shëntore në zojës në Shkodër. Një masë e tirë ka ardhur me qëdhin fitimin e vetejes me koronavirus, i cili tashmë është të prezent në Shqipëri, në këtë dekret të i pëkishës katolike. Përsa këtu në për të mbrojtër nga këj virus, me styrë e personale në kisha, do të bëhë distanca minimumi nga një metër për e kremtimeve liturgjike, përshirë meshen e shejtë. Ndërko, në këte situatë të famultarën nga rkojnë me disa dëtyrat të veçanta, si për shëmbull, bajtën e meshes në kapelat e tyre, duke transmituar ato edhe online, dërmjet rriteve sociale. Dekreti përshirë edhe për e, e peligrinajëve në shëjtorën e kishës të shëndojt, në laqë dhe shëjtorën e zojnës në shkodër. Duke vlerësuar situatën e ditëve të fundit, e kryruar nga Covid-19 në Shqipëri, duke pasur parasysh u në dhërese nëmër 132, datët 8.3.2020, të Ministrisë të Shëndecis dhe në Broqe Sociale. Po ashtu, letrën e konferences i peshkërore të datës 29 të shkur 2020, duke vlerësuar përvojnë e kishave si motra në vëndët të tjera, për konsultimin e specialisët të fushës e duke thirë sensit të përgjithsisë i peshkimve të kishës katolike në Shqipëri. Dekretojmë pezullimin e të gjitha aktiviteteve djo dhe famultarën në kishën katolike në Shqipëri, në të cilër parashikohet pjesmarja dhe grumbudhimi i popullit dhe me datën 3 pril 2020, e që konkretisht do të thotë, pezullimin e të gjitha kremtimeve liturgjike, përfshirë meshën e shejtë, pezullimin e katekizmit për fëmije dhe të rritur, pezullimin e të gjitha aktiviteteve të tjera të programuara, djo dhe famultare, me fëmije dhe të rriturit pezullimi e të gjitha kurseve të formimit pranë qëndrave tona komunitare. Ndërko, ftojmë famultarot që të kremtojnë meshe në kapelat e tyre, duke transmitura të online në përmjet rejteve sociale, të garantojnë rëfimin personal duke ruajtur, distancat e duhora e duke garantuar edhe sekretin e bezedës, të garantojnë marin e kungimit për të sëmure që kërkojnë në shtëpi. Gjithmonë, duke ruajtur regullat e vendosur nga organet të shëndëtsis, të garantojnë sekramenti i vajimit për të sëmurët në ras ku kërkohet, duke ndjekur regullat e duhur a higjenike, të garantohen funeralet, duke shmangur mbledhje e popullit, për duke bërë lutje në momentin në mbydhje së arkivolit dhe në momentin në vendostjes në varë. Kisha të arrin të hapura për lutjen personale, gjatë ditës, duke informuar dhe këshiduar njerëzë që të mbajnë distancën e duhur nga njëri tjetri. Po ashtu, ftojmë të gjithë besimtaret katolik që të jenë të vëmonshëm dhe të dëgjueshëm, daj regullave dhe uzimave të të nga organe për katëse, për përbadhimin e situatës. Të jemi të vedishën për sakrificën, që duhet të bëjmë të gjithë bashkë për të mire njërzve dhe shëndetit të tyre. Të vazhdojmë të dashur, besimtar dhe të lutemi, hyjith në familje dhe në shtëpi tona, për këtë situatë që të kaloj sa më shpejt në vëndin tonë dhe në të gjithë botën. Ky dekret hy në fuqime datën 12. Të shkur 2020 dhe thuet në njoftim. Ndërko, ditën e djeshme dhe komuniteti musliman, njoftoj besimtar që rderë me datën 3 e pridh ta anullohet falja e namazit të gjumas dhe legjërimet masive.